Policia e kryeqytetit dhe forcat Renea kanë vazhduar dhe gjatë ditës së sotme kërkimet për kapjen e 4 personave, të cilët të veshur si babagjysh grabitën mbrëmjen e djeshme në mënyrë spektakolare, një argjendari në qendër tregtare. Por burime pranë uniformave blu bëjnë me dije se kapja e tyre është mjaft e vështirë, për shkak të terrenit por dhe zonës së Surrelit dhe Lana Bregasit, ku janë shtrirë kërkimet, e cila sipas hetuesve është mjaft e gjerë. Sipas policisë, zona ka mjaft tunele ushtrie, të cilat kanë dalë në vende të ndryshme. Ndërsa autorët dyshojnë se kanë shfrytëzuar pikërisht këto dalje për të humbur gjurmët. Në orët e para të ditës vetëm pak kilometra larg qendrës tregtare ku ndodhi grabitja, policia ka gjetur dhe dy automatik Kalashnikov, një pal xhinse dhe një bluzë, të cilat dyshojnë të jenë të autorëve. Ato ishin hedhur në një kosh mbeturinash pranë zonës së sanatoriumit në Sauk të Tiranës. Policia i ka dërguar provat në laboratorin e kriminalistikës, ku po analizojnë për të gjetur ndonjë gjurmë gishtrinjsh, e cila mund të çojë në identifikimin e agresorëve. Deri në këtë moment, nga brutë e kryeqytetit janë shoqëruar 14 persona, të cilët kanë dhënë dëshmi të vleshme për zbardhjen e ngjarjes. Burimet të policisë bëjnë me dije se bijuteritë e vjetura kapin vlerën e 200.000 eurove, ndërsa argjendaria nuk figuron të jetë e siguruar. Sipas policisë, dyshohet se grabicit i priste jashtë qendrës tregtare një tjetër person me makinë, ndërsa pas largimit, autorët i vun flakën automjetit në zonën e Lana Bregasit.